Në legjë migrantët, prej 15 vitesh tashmë kanë festën e tyre. 15 gushti e cilësuar si dita e shtektarve, mbushi edhe këtë vit sheshin e qytetit. Në skenë ngjiten emrat më të mirë të muzikës shqiptare, duke sjellë kështu një atmosferë ndryshe dhe të veçantë. Mira qytetarë emigrantë të kthyer pranë familjeve dhe turistë të ndryshëm e shijuan larmin artistike të programuar për këtë ngjarje. Kryebashkiaku i Lezhës Pieri Ndreu ka përshëndetur të pranishmit ndërsa vlerësoi punën e palodhur të emigrantëve dhe modelin e qytetarisë që ata tregojnë kudo që ndodhen. Sot është një ditë e jashtëzakonshme, është dita e shtetarëve, është dita e gjithë atyre bijave tona që kanë marrë rrugën e botës për një jetë më të mirë, por që kthehen atje nuk harrojnë familjen, nuk harrojnë veshën dhe ne nuk e harrojmë ato. Mos keni frikë, nuk do flas për politikë. Do flas nuk do mburrem, vetëm duhet të them dy fjalë. Zhvillimi i Lezhës ka filluar vrullshëm dhe çdo herë se do vini në Lezhë, do shikoni një Lezhë akoma më të mirë, akoma më të bukur. Bashkia e Lezhës, qeveria shqiptare, gjithë ne bashkë do ta bëjmë Lezhën një dhe qytetet më të bukura në Shqipëri. Ndërkohë iniciatori kësaj feste Gjokjaku para 15 vitesh kryetari i Bashkisë së Lezhës, ndërsa tani në postin e prefektit, tha se kthimi në traditë kësaj feste na bën krenar, ashtu siç emigrantët na bëjnë krenar kudo që janë. Kam kënaqësinë të u them vetëm dy fjalë. Sinqerisht, ndjehem i privilegjuar, ndjehem i vlerësuar maksimalisht që festa për shtektarët e nisur po në të shesh me 15 gusht 2006, vazhdoj edhe në këthyre në një tradit që sot frekuentohet kaj shumë, duhet kaj shumë dhe jo thjesht si një homazh për ju, por dhe si një kujtes për ne, për kujtesin e shtuar që duhet të regojmë nda emigrantët, cilët kanë dhënë, japin dhe nuk japin, pa diskutim, kontributin kryesor në bërjen e këti qytetin në zhvillimin e vendit. Bashkia Lezhës ndau certifikata mirënjohje për disa emigrantë të kthyer në vendlindje dhe që po japin kontribut në zhvillimin e vendit në sektor të ndryshëm. Ylli Ujka, Alfred Marku, Lezhë Murani, Altin dhe Anton Prenga dhe Erion Dreca. Në Lezhë festa në shenjë respekti dhe vlerësimi për bashkëqytetarët emigrantë zgjati deri pas mesnatë, duke dhuruar momente takimesh, kujtimesh e vlerësimesh, ndërsa në skenë performuan artistë të mirënjohur, duke ndezur atmosferën për disa orë rresht.